Kryeqyteti shqiptar i vesh ngjyrat kuqezi për përballjen e radhës kualifikuese me ekipin e Zvicrës. Flamuri në çdo pjesë të Tiranës, urime që vinin nga tifozët për një rezultat pozitiv, shpresë për kualifikim në botror, por ajo që vjet re është se atmosfera është më e pakët, krahasuar me ndeshjet e kaluara, kjo ndoshta se edhe shpresat për një kualifikim në Brazil 2014 kanë rënë paksa. Ka nga ata që bëjnë edhe parashikime, duke përcaktuar edhe golat që mund bëjë ekipi kombëtar. Nga ana tjetër, rrugët e Tiranës janë mbushur edhe me tifozë zviceran, të cilët parashikojnë fitore për ekipin e tyre, duke e quajtur një ndeshje shumë të rëndësishme dhe të fortë. Si është atmosfera deri tani? Deri tani është zero fare. Nuk keni pasur asnjë shitje? As i cop, jo shitje, s'ka bomë bismillah. Për të shumë dobët, shumë dobët. Masa është 1-2 fillon, duhet filloj puna, dhe vinë shumë. Po? Ju vetë jeni tifoz? Jo, tifoz i shmend, me kontan i jam i shmend. Si e parashikoni ndeshjen sot? Unë e kam pa dhe nëndër që dhe 2-1 për Shqipërinë. Edhe nëndër e kam pa. Pa e 1-0 ose 2-1 për Shqipërinë. Barazim 1-1. Po më bëndim bëj, sa është shumë e fort Zvicra. Do bëjnë qikë të lërim në dajtë, nesh. I hope at least for a point for our team to get the qualification. Shpresoj që skuadra ime të marrë një pikë për të kualifikuar për në Brazil. Shqipëria është e fortë, mendoj 1-1 ose 2-2. I hope for a 1-1 or 2-2. And you are here for the game tonight? Yes. What do you believe for the game? 3-0 për Zvicrën, mbetet për të parë. 2-1 për Zvicrën, shqiptarët që janë në ekipin tonë, luajnë për Zvicrën dhe jo për Shqipërinë. Ndryshe nga herët e tjera, në fakt vjet re që këtë radhë nuk ka shumë atmosferë, megjithatë kjo s'na pengon as pak që t'i urojmë shumë fat kombëtarës tonë sonte.